Destinacionet e tyre janë dy, për përdorim në krime dhe për çmontim të automjetit që shitet në pjesë. Në Fushkruj dhe Durrës janë pikat më të mëdha ku bëhet demontimi i makinave. Por jo vetëm kaq. Aty bëhen edhe ndryshime të tjera të mjetit. Për shembull, në pikën e Durrësit dhe Elbasanit u bë tjetërsimi i shasisë së makinave që u përdorën në vjedhjen e bujshme të parave në Rinas.